Kryeparlamentari Glau Konjuf sa mbështeti deklaratat e kryeministrit Albin Kurti për dërgim në Komisionin e Venecias të draftit të statutit të asociacionit të propozuar nga BE-a. Tha se ky draft ka parregullsi dhe hartimi i tij është kompetencë e Kosovës. Mendoj që nëse Bashkimi Evropian nuk e modifikon këtë qëndrim, atëherë po i bie që dënmi a marr me zor një kompetencë Kosovës, shtetit Kosovës. Kjo mendoj që është e pamundshme në relacionet tona që i kemi me Bashkimin Evropian. Një diçka që edhe në dokumente thuhet që Kosova e propozon, nuk ka mundësi me propozu Bashkimi Evropian. Konjufsa akuzoi Bashkinë Ndërkombëtare për mënyrën se si është shtruar çështja e asociacionit. Unë nuk mendoj që Kosova ka të drejtë mu penalizu pse o vonu. Penalizimet mund të jenë tjera. Penalizim ndoshta ka qenë edhe penalizim kanë qenë edhe sanksionet, apo jo, që i ka pas edhe ato e kemi vujt na si Kosovë, me këtë e kemi pagu ne. Këtë çmimet domethënë kanë qenë, edhe çmimet i ka pagu Kosova. Por për shefin e grupit parlamentar të LDK-s, Arben Gashi, Kosova humbi mundësinë të shkruaj vetë një draft. Kryeministri i Kosovës është një partner i pabesueshëm për partnerët ndërkombëtar, dhe ky është një dëm ekstra për Kosovën sepse i ka mashtruar vazhdimsi. E ka dëmtuar Kosovën, ka kriju situata konfliktuale, i ka ripërsërit marrëveshjet e marrëheshme dhe në fund Kosova mbetet me pasoja si në aspektin e perspektivës së antarësimit në organizatën ndërkombëtare, si në aspektin e ndëshkimeve, duke marrë ndëshkime në formën e sankcioneve apo të ashtu quajturave masa shtrënguese për Kosovën. Këto deklarime u than pas kryesisë së kuvendit. Deklarime nga përfaqësues të partive tjera nuk pati, përfshirë shefin e grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, Mimoza Kusari Lila. I pyetur për incizimet e dala në media të bisedës së saj me kriminalin Milan Radojçiç, kryekuvendari Glau Konjufsa tha se nuk ka dyshime për tradhti kombëtare dhe e gjitha mund të quhet si gabim apo pakujdesi nga ana e saj. A i shprehu tronditjen dhe çudin se si edhe pas 9 muajve nga sulmi në Banjsk, nuk ka ende asnjë veprim nga drejtësia. Sa u përket marrëdhënieve mes kryeministrit dhe presidentes Vjosa Osmani, Konjufsa u shpreh se nuk ka asgjë dramatike.